Për gjatë këtyre ditëve i kemi kushtuar një vëmendje të veçantë paketës fiskale që do të shoqërojë buxhetin e vitit 2023. Sot do të diskutojmë në lidhje me perceptimin për klimën e të bërit biznes, por edhe impaktin që do të jetë dhe do të ketë kjo paketë fiskale pikërisht për investitorët turqë. Referuar të dhënave ka një intensifikim të shkëmbimeve tregtare me Turqinë. Për shembull, në muajt e parë të vitit 2022 rezulton se Turqia është partneri kryesor pas Italisë me Shqipërinë sa i përket importit. Por, më në detaje, ne do të flasim me tëftuarën që kam pritur tashmë në studio, është zonja Erlinda Zhupani, konsulente biznesi, ish sekretare e përgjithshme e dhomës turke të tregtis. Kënaqësi t'u kemi në studio, mirë se erdhët. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Atëherë, ashtu sikur se ju thatë, kanë rënë investimet apo shkëmbimet me shtetet e tjera? Por janë intensifikuar me Turqinë. Dhe janë shtuar me Turqinë? Po, me patjetër ka ndodhur diçka e tillë. Përpara se të përgjigjem pyetjes tuaj, të japim një panoramë të përgjithshme të investimeve turke dhe sektorëve në të cilët ata operojnë. Investitorët turk operojnë në sektor të ndryshëm dhe në sektor strategjik të ekonomisë shqiptare. Duke filluar nga minierat, energjetik, ekzistojnë dhe operojnë në sistemin bankar me një nga bankat më të rëndësishme në Shqipëri, kanë qenë të pranishëm në sistemin e telekomunikacionit deri para pak kohësh, por për shkak të shitjes të një kompanie me kapital të huaj turk, tani më këto investime në këtë sektor do të jenë pothuajse të papërfillshme. Janë të pranishëm në sektorin e tekstilit, konfeksionit, në sektorin shëndetësor, edukimit, në sektorin e ndërtimit dhe në sektorin e prodhimit. Pra, një shtrirje thuajse në gjithë sektorët. Po, absolutisht. Ka një interes të shtuar për të investuar në Shqipëri dhe në qoftë se bën Shqipërinë atraktive për sipërmarrësit turqë? Në qoftë se ne do i referohemi një ankete biznesi që është organizuar nga bërë nga dhome tregtisë dhe industrisë Shqipërisë Turqi në vitin 2018, kemi vënë re që ato çka kompanitë turke në Shqipëri e kanë vlerësuar klimën shqiptare neutrale, pra jo shumë të favorshme, por edhe jo të pafavorshme, disa nga problematikat të cilët ato kanë adresuar dhe ne në atë kohë si dhome tregtisë dhe industrisë Shqipërisë kemi adresuar tek Ministria e Financave dhe Ekonomisë dhe institucioneve përkatëse, kanë qenë burokracia, ka qenë atë kohë periuda e reformës në drejtësi dhe problematikat e sistemit gjyqësor. Disa nga problematikat të tjera kanë qenë konkurenca e pandershme dhe monopolet në treg, të cilat ne i kemi adresuar. Tani më, për shkak edhe të ndryshimeve, e njëjta klim biznesi është për Turqinë. Pavarësisht se nga 2018 deri në ditët e sotshme, edhe pse klima e biznesit ka qenë neutrale, por duke anuar nga e favorshme, rritja e investimeve turke, rritja e marrëdhënieve bilaterale midis Shqipërisë dhe Turqisë, kanë treguar që klima e biznesit këtu në Shqipëri ka qenë atraktive për bizneset e reja të Turqisë. E tregojnë shifrat. Po, e tregojnë shifrat. Kanë dhënë ndikim edhe takimet e shpeshta, edhe komunikimi miqësor, edhe në fakt i prezantuar si vëllazëror me kryeministin shqiptar dhe presidentin turk Erdogan. Aktualisht ne me Turqinë kemi një marrëveshje të tregtisë të lirë, e cila është firmosur në vitin 2008, është futur në fuqi. Në vitin 2013 kemi njohur, Shqipëria ka njohur shtetin turk si një nga partnerët strategjik dhe me vizitën e fundit të kryeministrit Rama në vitin 2021, ky nivel strategjik është rritur edhe në nivele më të larta. Pra ne kemi jo vetëm ne kemi njohur Turqinë si një aliat strategjik, por dhe Turqia ne shtetin shqiptar. Në qoftë se ne do i hedhim një sy marrëdhënieve, se si kanë, domethënë si janë këto marrëdhënie tregtare dhe se si kanë ndryshuar ndër vite, shikojmë një rritje pothuajse dyfishim nga 2014 deri në vitin 2021 që kemi. Në më përpara ka pasur para 2-3 vitesh me vizitën e edhe të presidentit të Turqisë, por edhe të vizitave të nivelit të lartë nga Turqia, është specifikuar qartazi që prioriteti i Turqisë është në vitin 2023 të arrijë volume tregtare mbi 1 miliard dollar. Sa janë aktualisht? Aktualisht vëllimet tregtare midis Shqipërisë dhe Turqisë janë 860 milion. Pra, një shifër e arritshme, një objektiv i arritshëm. Po, absolutisht, domethënë objektivi që është vendosur është i arritshëm. Përveç investimeve të mëdha, atyre strategjike ose pranisë bizneseve të mëdha turke në Shqipëri,
Vjetre edhe një prani e individve cilët synojnë të bëjnë biznes në vendin tonë, sepse shpesh në rrugët e Tiranës shohim shumë bizneset turke që janë të vogla familjare. Po, absolutisht. Duke filluar nga një sektori shëndetësor, nga klinikat estetike, nga mbjellja flokëve, nga nuk e di këto gjërat, nga pasticërit, këto bizneset e vogla familjare, duke qënë që janë të specializuar në Turqi, shkollat profesionale janë shumë herë më të zhvilluara se sa shkollat këtu në Shqipëri, dhe personat të cilët janë të aftë për këto puna që në Turqi duke quen esnaf, ndoshta në Shqipëri usta do e përkteja, esnaf përdoret edhe në Shqipëri, janë këta lloj individ të cilët vinë nga Turqia drejt Shqipërisë. Madje, gjatë kohëve të fundit, gjatë muajve të fundit, kemi pasur një kërkesë të bizneseve shqiptare që kërkojnë punëtor të specializuar nga Turqia. Për shembull, kompanitë e ndërtimit kërkojnë saldator, ose kompanitë e prodhimit, javën e kaluar kishim një kërkesë nga një kompani prodhimit të gjeneratorve, të cilët kërkojnë ustallar që merren me, domethënë jo inxhinier elektrik, por ustallar elektrik në nivelin e mesëm për përshtrirjen, elektricist. Elektricist, kemi hidraulik, kemi mungesa të theksuara në këto profesione në Shqipëri. Po, me sa duket, ne si treg shqiptar nuk mund që ti përballojmë këto kërkesat. Mirë, pa ndalur tek kërkesa për punonjës turq, por çfarë bën Shqipërinë tërheqëse? Edhe për këto supermarketet e vegjël që vinë dhe hapin një biznes familjar. Pse Shqipërinë për shembull jo një vend tjetër të rajonit? Çfarë ofrojmë ne ndryshe? Midis Shqipërisë dhe Turqisë, ashtu sikur se edhe u tha, u diskutua që kemi marrëdhënie miqësore para të gjitha, do të thotë kemi një marrëdhënie vëllazërore që në të dyja vendet kjo specifikohet qoftë edhe për publikun e gjerë edhe në media. Se sa të afërt janë dhe turqit janë shumë njohur në momentin që ti shkon në Turqi, thonë që i do të thënë nga Shqipëria, o je do të thënë një pjesë e jona, nuk e konsiderojnë si një shtet tjetër. Ka me pa tjetër... Kjo së është mirë, të në konsiderojnë të pjesë të tyre. Jo, në kuptimin të afërt nga ana shpirtërore, jo në aspektin politik. Me pa tjetër që këto ndryshimet e fundit që patën, qoftë edhe pjesa e pandemisë, qoftë edhe lufta në Ukrainë, midis Ukrainës dhe Rusisë, dhe çmimet e larta të transportit, që ka pasur në nivelin global, kanë bërë që këto vende të orientohen drejt vendeve të rajonet, vendeve më të afërta. Duke qenë edhe pozita gjeografike shumë e afërt me Turqinë, që ne kemi rrugë ajrore, kemi transport me rrugë detare, kemi me rrugës, po, me transportin rrugor, kjo është edhe një plus tjetër, do të thënë afërsia gjeografike, investimet që aktualisht janë këtu, kënaqësia, do të thënë kënaqësia që ata ndjejnë dhe që janë të kënaqur aktualisht këto biznese turke, gjithashtu është një plus që investitor të tjerë, qoftë të vegjël, të mesëm, apo edhe më të mëdhenj, të vinë dhe të investojnë në Shqipëri. Po ka sektor që konsiderohen si prioritar, si shumë të rëndësishëm për të investuar? Me pa tjetër... Pra, duke i lënë më njanë këto bizneset e vogla familjare? Aktualisht, tregu, i gjithë tregu në përbot është orientuar drejt energjisë. Kështu që një nga sektorët prioritar dhe të kërkuar nga bizneset turke, ka qenë energjia, energjia rinovueshme, energjia eolike, energjia diellore. Kështu që jemi në kontakt të vazhdueshëm kompanitë, qoftë edhe midis dhomës së tregtisë, qoftë edhe midis atëshëu tregtar pranë ambasadës turke, të këtyre kompanive për të shprehur kërkesat tek Ministritë përkatëse. E ka kapacitetin vendi ynë të ofrojë atë çka investorët turqë kërkojnë, sepse të instalosh panele diellore duhen sipërfaqe të mëdha toke. Pra, hasim probleme apo aktualisht janë në fazë fizibiliteti, janë në fazë shikimit të ambienteve, kanë ardhur disa nga kompanitë turke këtu, kanë parë edhe zonat në të cilat mund të investohet, duke qenë që edhe Ministria e Energjetikës ka një plan të cilën e ka shpërndarë dhe e ka publikuar për palët ose për kompanitë e interesuara, zakonisht këto kompanitë ne i orientojmë drejt atyre projekteve që Ministria e Energjetikës i ka orientuar. Baza ligjore për sektorin, nga ana tjetër edhe barra fiskale, konsiderohen në nivele të pranueshme, të kënaqshme?
krahasuar me, me rajonin, kemi bënë re që paka shumë është e njëjtë, pavarësisht se Maqedonia ndoshta e ka pak më të ulët. Ne kemi në 2018-ën, ashtu sikur se thash në këtë anketim të kompanive turke, kemi adresuar edhe mungesën e zonave të lira ekonomike, gjë që Maqedonia ose kompanitë turke zakonisht orientohen, sepse në Turqi këto kompani, le të themi, janë të orientuara drejt këtyre zonave të lira ekonomike, industriale, pra janë shumë të zhvilluar, pothuajse në çdo qytet të Turqisë, ekzistojnë zona të tilla në të cilat janë aplikohen lehtësira të shumta për biznesin, qoftë nga ana tatimore, qoftë edhe nga ana fiskale. Shqipëria është deri diku e pranueshme, domethënë nuk vlerësohet si një shtet me barrë të lartë tatimore dhe fiskale për sa i përket bizneseve turke. Ju më thatë që shkëmbime tregtare, volumi tregtar për një vit ka arritur në 860 milion euro. Ndërkohë, sa përqind zën importet dhe sa eksportet? Pra, kemi, ne kemi, kemi partnerin e dytë kryesor pas Italisë, po Turqia të shtatin na e kanë. Kemi një disbalans dhe këtë ne kemi thënë gjithmonë. Po kjo është e kuptueshme edhe për shkak të madhësive të ekonomisë. Po, absolutisht. Domethënë pritet që të ketë një disbalans për shkak sepse Turqia është një vend prodhues dhe eksportues jo vetëm në Ballkan, por në të gjithë vendet. Ndërsa fuqia eksportuese e Shqipërisë është sigurisht është modeste edhe në shtetet e tjera, jo vetëm me Turqinë. Me këtë ka pasur si janë në përqindje, si janë në raport. 800 milionë euro janë importet nga Turqia dhe vetëm 60 milionë euro janë eksportet e Shqipërisë drejt Turqisë. Dhe çfarë produktesh eksportojmë kryesisht? Çfarë mungon Turqisë që e merr nga ne? Zakonisht edhe importojmë metal çelikun, por edhe eksportojmë dhe domethënë lënda e parë që eksportohet drejt Turqisë janë hekur çeliku, janë bimat medicinale, janë kimikatet, disa nga kimikatet, janë veshjet edhe të gatshme, por edhe këpuc, pavarësisht se, ashtu si kur se thanë që importin nga Turqia i veshjeve dhe këpucve është shumë herë më i madh se sa eksporti që ne bëjmë drejt tyre. Madje 1% e vogël e këtyre eksporteve është edhe pjesa e fasonerisë. Që gjen vend. Shumë e pakët, por që këtu... Nuk, për sa i përket pranisë së Turqisë në vendin tonë, rindërtimi pas tërmetit i ka dhënë një hovë investime ose pranisë apo nuk janë përllogaritur fare si investime? Jo, nuk janë, domethënë, kanë qenë donacione kryesisht. Kanë qenë donacione. Edhe rindërtimi i ndihma që ka dhënë Turqia, le të themë, për rindërtimin e ndërtesave pas tërmetit, por edhe spitali i miqësisë në Fier, midis Shqipërisë dhe Turqisë, edhe ai ka qenë pjesë donacioni, pra nuk është llogaritur si investim. Në qoftë se ne i referohemi të dhënave të Bankës së Shqipërisë, në vitin 2021 investimet turke, pra stoku i investimeve turke në Shqipëri ka arritur vlerën e 700 milion euro afërsisht. Ndërkohë që vlera reale këtyre e investimeve shkon në vlerën 3.5 miliard dolar e investimeve turke. Pra sa e madhe është diferenca e donacioneve mes investimeve? Po, kjo është një vlerë reale, do me thonë se sa në momentin po e marë shëmbull. Vetëm për shkak të tërmetit. Po, edhe jo, edhe Alp Telekomi, do me thonë vlera e blerje, sepse Banka e Shqipërisë i vlerëson që në momentin që ti e blen Alp Telekomin, ajo është vlera e stoku të investimeve. Por vlera aktuale Alp Telekomin, në që se dëshirohet që të shitet, nuk është e njëjtë me investimi fillestar që është bërë, apo jo, pra po flasëm një vlerë reale. Përveç investimeve, Turqia ka qenë e pranishme edhe në tendera, për shembull ka shumë kompani turke të cilat marrin pjesë në tenderat që bëhen qeveria shqiptare, po, ose në partneritete të ndryshme që kompanitë shqiptare marrin kompani nga Turqia, joint venture, dhe bën një punë të caktuar, sikur se është edhe tuneli Llogaras. Tuneli Llogaras aktualisht po ndërtohet nga një kompani nënkontraktore turke, ose pavarësisht se investimi i Statkraftit për Devol Hydropower duket si investim në pamje holandez, komplet punimet ndërtimore dhe punimet e tjera teknike, specifike të hidrocentralit janë bërë nga kompania Limak, kompania turke, dhe këto nuk futen në investime, pra këto janë punë shërbime,
në sektorin e ndërtimet. Shkojmë pak tek specialistët. Shqipëria po kërkon punonjës, ju thatë hidraulik, elektricist, po profesionistë të tjerë. Dhe apo i përgjigjen pozitivisht? Pra, ka turqë të interesuar që të vinë punojnë në Shqipëri? Te kjo jam pak sa në më dyshje në qofë se ka turqë të interesuar, nuk është se ka pasur që kanë ardhur me projekte të ndryshme, projekte specifike, më pa tjetër që mënyra e pagesës ose kushtet që janë ofruar nga kompani të mëdha, pra në momentin që kërkesa bëhet nga kompani korporata të mëdha, le të themi, ka pasur shumë shtetas turqë që kanë ardhur. Kompanitë turke këtu në Shqipëri kanë edhe një plus tjetër, le të themi, sepse ka shumë student të cilët janë diplomuar në Turqi. Duke referuar nga viti 1991 deri më sot, janë pothuajse 2000 student, të cilët student shqiptar që kanë shkuar, janë edukuar në Turqi dhe janë kthyer sërish mbrapsht. Duket një numër i lartë. Po, është relativisht. Është në Kosovë të ulët universiteti. Ekziston një institucion në Turqi për JTB, quhet, dhe është kryesia e turqëve që jetojnë jashtë vendit dhe diasporës ose vendeve mike, e cila jep pothuajse 70 bursa vit për vit për studentët ekselent shqiptar. Këto zakonisht ky treg, domethënë studentët shqiptar zakonisht zgjedhin mjekësin, shkencat mjekësore, le të themi mjekësin, infermierin, shëndetin publik e të tjera, inxhinierit, financë dhe shumë pak lënd, domethënë degë të tjera, por që edhe kjo, domethënë ky le të themi grup studentësh, qoftë edhe një përqindje e vogël, sepse shumica atyre, sidomos në pjesën e mjekësisë, largohen ashtu sikurse aktualisht ne jemi duke edhe tregu vendas. Largohen edhe nga Turqia, po edhe nga Turqia zgjedhin të qëndrojnë atje. Një pjesë e tyre zgjedhin që të qëndrojnë në Turqi, dhe një pjesë e tyre zgjedhin që të punojnë jashtë, një pjesë shumë e vogël kthehet në vendin ton. Megjithatë, pjesa e turqisht folësve, le të themi, e njohje, sepse nuk është mjaftueshme që vetëm të flasësh turqisht, është edhe e nevojshme që ti të njohësh kulturën turke, të njohësh kulturën e punës, se si ata punojnë në mënyrë që ti ndryshojnë shumë nga ne? Ndryshojnë, le të themi, sepse janë më të shpejt, janë më këngulës. E duam punën, do më thënë, që të mbarohet sot për sot, nërsa pjesa shqiptare është pak... Avash-avash. Pjesën më të, do më thënë, e marrë më me sportivitet, le të themi në terma popullor. Pjesën janë më strikt të pjesa e punës. Nërko, të kalujem të paketa, Dafina, një përmbledhje. Paketa fiskale që do shoqëroj buxhetin 2023. Ju besoj e keni parë. Si do të ndikoj në klimën e të bërit biznes për supermarketin turq, ose edhe për ata të pritshmit që janë në këtë fazën e vendimit, studimeve të fizibilitetit, mund t'i largoj, i afron më shumë, si mendoni? Tani, paketa fiskale ju është dërguar me sa diun dhomave të tregtisë dhe industrisë dhe shoqatave të biznesit dhe aktualisht ajo është duke u konsultuar me antarët e tyre, të gjithë këto shoqata janë duke konsultuar me antarët e tyre të cilat prekin, le të themi, prekin nga kjo paketë fiskale, sektor, sepse ka disa sektor që prekin më shumë, disa sektor që pothuajse nuk prekin fare dhe kanë përshtypjen që punë 2 javësh do kemi dhe një qëndrim zyrtar të antarëve të bizneseve, ashtu si kurse dhe të dhomës turke. Ndërsa në qoftë se ne e shikojmë si paketë fiskale, është pothuajse nuk është se prek të gjithë sektorin e pranë, do të thënë sektorët në të cilët kompani turke janë të pranishme këtu në Shqipëri. Do donim një, do më thënë, ajo që e shikoj unë, duhet ishte më gjithë përfshirëse, duhet ishte më e orientuar të kërkesat e mbartura të bizneseve, ose kërkesat e tanishme, sepse çdo kohë, çdo vit... Kishte liste gjatë edhe këtë vit nga bizneset, por me sa duket, duhet presim të shohim. Po, edhe në fillim të vitit, në fakt, vetë Ministra Ibrahima i pranoj në mbledhjen e këshillit investimeve që janë listuar të pak të 200 ankesa nga përfajsit, shoqatat e ndryshme të biznesit në vënd.
Cilat janë ato kërkesat specifike që ju mendoni se si përmarsit turq do të shihnin me një sy tjetër Shqipërinë, do të ndikonin më pozitivisht? Po, për shembull tani që nuk pata kohë që të hidhja një sy të specifikuar projekt buxhetit edhe paketës fiskale, por për shembull pjesa e energjetikës që do vendosen taksa, rritja e taksave, një taksë e jashtëzakonshme për prodhuesit. Për prodhuesit, po, është gjithsesi një ide, nuk është po, me patjetër, është thjesht një ide, por ne duke qenë që biznese turke në Shqipëri si një sektor ka prodhues, sepse ne aktualisht në Shqipëri kemi prodhues të energjisë me kapital turk. Hidro. Po, apo hidro. Do të thënë aktualisht kemi në biznesin hidro, me patjetër që në të gjithë vendet kudo nëpër botë ekzistojnë taksa të jashtëzakonshme në kohrat të jashtëzakonshme, sepse në momentin që fitohet, do të thënë ka një fitim ka është matë me këto ndryshimet e çmimeve të energjisë, taksa e jashtëzakonshme është e pranueshme, shpresojmë që të jetë proporcionale. Të jashtëzakonshme janë edhe të përkohshme. Po, të përkohshme, por që e rëndësishme është që kjo taksë ose këto lloj ndryshime të jenë proporcionale me atë çka ofron biznesi. Nisur nga ankesat, në fakt shqetësimet që kanë ardhur nga përfaqësuesit të dhomave të tjera të tregtisë dhe industrisë, a shpërsimi i gjobave në lidhje me shkeljet që mund të kenë si përmarsit, që në drejtim të mos deklarimit të pagave reale të punojnësve, të mos prerjes së faturës fiskale, gjoba që shkojnë në fakt nëse kemi një rast të përsëritur të mos deklarimit të një fature fiskale deri në 1.5 milion lek. Këto do të ndikojnë apo sërish këto marrëdhëniet miqësore e fshin edhe këtë pjesë, pra nuk konsiderohet si një kërcënim për ecurinë e aktivitetit të tyre. Ekziston diçka tillë me disa pata disa komunikime këtë javë me disa nga kompanitë turke që ekzistojnë këtu dhe më thanë që ne nuk kemi punonjës të padeklaruar. Kemi qenë shumë të rregullt te pjesa e kjo. Un personalisht mendoj që Shqipëria ka vuajtur nga një problem social i mosdeklarimit, sidomos të punonjësve. Dhe një paketë e tillë ka qenë më e rëndësishme në mënyrën që edhe bizneset të përgjigjen detyrimeve të punëmarrësve. Sepse punëmarrësit janë privuar nga drejta e tyre për kontribute shoqërore, shëndetësore, nga marrja e lejes, nga largimi nga puna, nga pensionet e nga gjërat e tjera. Duhet një disiplinë fiskale. Po, presioni në mënyrë e durë, sepse në anën tjetër mund të ketë edhe efekt në kundër, të rrit. Absolutisht, rrit edhe arbitraritetin. Aty doja të dile që është shumë e rëndësishme këto lloj rritja në këtë nivel i ndëshkimeve, të paktën ajo çka mendoj unë është pak e lartë në krahasim me faturën që duhet paguajë biznesi. Absolutisht. Mund të kishte një lehtësim të barrave fiskale, mund të kishte një lehtësim tjetër, ose mund të kishte gjoba të pranueshme, ashtu sikur se ta në raport me shkeljet. Absolutisht, në raport me shkeljet. Këto taksa nga ndonjëherë edhe e trëmbin biznesin për të bërë gjën e duhur, por ashtu sikur se them që është e rëndësishme që të mos kemi këto selektivet, gjobat selektive, të mos ekzistojë arbitrariteti, mos kemi një rritje të arbitraritetit, dhe të mos gjendet mënyra, sepse në momentin që është një inspektor për të vendosur gjobën, me ose pa dashje, pa vën gishtin të inspektori apo se tek kompanie, do gjendet mënyra indirekte për uljen e gjobës ose qoftë edhe për fshirjen e gjobës. Shpresojmë shumë që të ketë një rishikim, ndoshta nuk e di sepse biznesi do dali me një qendrim zyrtar. Kam dalë në fakt disa kanë adresuar kërkesat në mënyrë zyrtare. Po dhoma turke do të ketë një adresim të kërkesave, ankesave zyrtarisht apo jo? Akoma mendoj sepse ne me sa fola edhe me sekretarin aktual të përgjithshëm ishte duke ja u komunikuar dhe ishte në pritje të qendrimeve të anëtarëve. Mbas të gjithat që do bëhen komision. Ndoshta do jetë pjesë e dëgjesave. Si e shihni vijimin 2023-in? Për shembull ne kemi parë gjatë këtyre ditëve dhe kemi transmetuar edhe raportet e organizmave ndërkombëtar monetar, Banka Botërore për shembull e rishikoi me ulje rritjen ekonomike të Shqipërisë, do të jetë ndër rritjet më modeste krahasimisht me vendet e tjera të rajonit, po ashtu diskutohet për një nivel të lartë të inflacionit. Sot ishte edhe konferenca vjetore e Bankës së Shqipërisë, ne pas pak do të sjellim edhe fjalën e guvernatorit Gent Seiko, ndërkohë nga ana
tjetër, shohim parashikimet e qeverisë për një rritje edhe më të lartë siç parashikon Banka Botërore, një nivel inflacioni shumë të ulët sesa në fakt është bërë me dije nga organizma të ndryshëm deri tani. Si mendoni se do të ndikojë ecuria, klima e përgjithshme në të bërit biznes për sipërmarrësit turq? Kam përshtypjen që gjithë kjo krizë globale, e thash edhe pak më përpare, dhe e qoftë edhe rritja e çmimeve të lëndës të parë, rritja e çmimeve të energjetikës, rritja e çmimeve në sektorin e transportit, do bëjë që shkëmbimet tregtare të paktën midis Shqipërisë dhe Turqisë do jenë në rritje. Të paktën është ajo çka unë shikoj. Për shkak të afërsisë gjeografike, për shkak të edhe të nuhatjeve që ka pasur Turqia këto kohë në kursin e këmbimit, kanë bërë që deri më tani po inflacioni 70 apo 80% që kanë vlerësuar edhe lirën. Për shkak të këtyre ndryshimeve, qoftë edhe të ekonomisë të brendshme, le të themi, të Turqisë, por edhe të efekteve globale dhe rajonale të Shqipërisë, mendoj personalisht që vëllimet tregtare do rriten dhe si pasojë e vëllimeve tregtare, ndoshta mund të kemi edhe një rritje në investimet turke. Vitin e kaluar ne thamë që, më fal, këtë vit, jo vitin e kaluar, pati një ulje, sepse në Bankën e Shqipërisë gjatë 6 mujorit të parë, nëse ne i referohemi Bankës së Shqipërisë, duke sikur investimet turke kanë rënë për shkak të shitjes të Alptelekomit, sepse ajo quhet një Alptelekom. Po ndërkohë që ne kemi pasur një kompani pothuajse të madhe turke, e cila ka ardhur dhe ka investuar në Shqipëri në fushën e minerave, Alpkrome. Ishte një investim, ishte një investim turk. Pra, edhe pse do kemi lëvizje të investimeve, largime të investimeve, por jam shumë sigur që kompanitë turke do jenë sërish të interesuara për të investuar në Shqipëri. Pavarësisht se si ndryshon paketa fiskale, pavarësisht mënyrës se si e shohin të tjerët, duket miqësia është vënë në plan të parë, edhe nga sipërmarrësit turq. Sidomos në periudha krizash dhe tensione. Absolutisht. Turqia ka qenë një nga vendet e para që i kanë ndjetur afër popullit shqiptar, le të themi, edhe te pjesa e tërmetit, edhe gjatë pjesës së Covidit, qoftë edhe me ndihmën e vaksinave, qoftë edhe me ndërtimin e po, në fakt, ndërsa si te para të vaksinave që u morën nga Shqipëria. Faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit juve. Faleminderit.